Čakaj, moj mater, čakaj, moj mater! Pa ti ma ke modre, s nekaj prezentu! Gzojem Mini Konegužev to! O, o, toč, o, toč! Si mund ta ke mund mater? Kjo s'ka qik mustache, s'ka qik njekër? Kjo palesh në gjoks, tjetë motra ime, s'ka këmëti? Ku do e depilosh të mua betin e leshe që jetu bot, në leshe të jiki për qefin tim? E, se qa, da dalës këshu për qef, që më lidhen me shëshni, s'kojnë për lokale, bon në galat, këshu në dilë, ja, më lidhen, ja? Se do e ty mërë dak, ku më shkojnë mërë plak? A vash, a vash, o dak, o plak, njën nga të dy janë, ndaje? O ti, mishë dylli i depilimin, të shi, e para punës, je fut kundre tabel, pra, kundre vatje. E dyta kështë në bishme si normale, dojë nëzirësh vetë dokumentat, apo të përdor kompjutri du. Po, po, të nëziri unë dokumentat. A, pra? Nëziri, nëziri, nëziri. I paskën celular dokumentat. Ja, jam këtu në rrugë me këto dy pulicat që më majnë rininë time, që vjen vetëm një herë në jetë. Vetëm se kalova pak kundë vajtje. Shumë kundë vajtje! Se për pak shpeci! Shumë shpeci! Ja, vetëm për kaq! Jede pa mask! O, mirë, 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 mirë. Gjo, ti hutoje, ti hutoje, unë shkoj ti blokoj celularin, dhe kort? Po, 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 prit, se po dzvishem lakurishem! Kash, hutoje, jo lëre me trauma! Putem, a kena i lacë për temperaturën, se kam me kohë me temperaturën një dy javë. Edhe, a kena i gjo se më ka kap këshu se si me ethe të forta. I, je me Covid-ti? Hop, ja, është me Covid. Shepi, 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 për lutëm, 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 lutëm. Delet, qaj një delet? Vetëm celularin jo. Lutëm, vetëm celular, atë që kam punën, jetë lekët, lutëm. Se e qa punë e bëti që paske celular punën? Nuk me nje mua. Jo. Nuk me nje mua. Jami. I'm an influencer on social media and web developer. E? Kam tesh në Instagram. Sa kile jetë një gotë? 25 kile. Do me thonë, unë që jam 110 kile pa roba, sa i bitë përshojnë Facebook e sa i bitë përshojnë Instagram? O shef, o shef! Êshtë që ti politicore e kjo! Që e du? Po, mund të shvëgjëni këtë, i themi që t'na bëjmë edhe të famshëm, t'na ndjerë në Instagram, e fillojnë bëjmë edhe neve reklama, pas e fitojnë link! Që, ke Instagram t'je? Kisha po e mylla, se nëzore i foto, isha t'i liqeni, shkryt i njoni. Du t'a blej këtë majmunin, sa kushton? Hajt më, po qketi, hapëm Instagram bashkë. Dakor. Keti? Jo, unë një high five kam, po se maj me pasordi. Po, apë që pëtash. Folj ti. O ti, olë ti cure. Po? Ja ta shpjego miri që dumne. Dëna bësh i postime dhe të postimin Instagram të shë, jam me dy super polica, me quna njish, Fatmiri dhe Kola. Policet më të mirë. Lafet bukra. Okej. Ta, okej, jepja. Ashtë. Në gjithë bukër, e? Tu, me dy super quna, me dy super polica, me dy super njisha. Lefaj, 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 nuk e dumë. Nuk jemi të ndresum, nuk e dumë, lefaj. Lefaj. Po si? Po si e jemi dy polica këtu talem tjetër neve të futet kontra vajnë për qam për i postim në Instagram. Jor, jor. Vetë mërse. Lika lefaj. Të në bosh dy story, dy postime, 4 tagje, dhe bësh edhe ripost postimeve tona. Po, më zonel përges me ta zel, më se të proni tani. Më si të pro ti, si ta mora patente, dakord? Do i bësh ripost edhe postimeve qunave të mi. O, se? Po ti bëj dhe ta ulti cura, pëse që ka? Edhe gjo, gjdo postim që bëj unë do i bësh share. Po, për thjesht bëj share Instagramit ti mjerë, pas ta e që thot këtë. Po, jotë. Do i bëj mua la një share, pas se... Jese, unë e kam të hapë me dhe më bëj mu share. Po mi më dojë hapë dhe unë share, që më bëj mu share. Po më bëj mu share, jo. Po jo, më bëj mu share, pas se dhe ta bëj të share. Bëj mu share, se unë mërë me shumë. O, Shuna! Po prit një minut! Më mirë t'kish ha bërë share, se sa share.